Dy persona janë arrestuar, ndërsa një tjetër u shpall në kërkim nga policia si autor të dyshuar të grabitjeve në Tiranë gjatë 2 muajve të fundit të vitit të kaluar. Policia thotë se të treja grabitjet janë zbardhur dhe dokumentuar me prova ligjore. Bëhet fjalë për grabitjen e një shtëpie në fshatin Prush me 8 nëntor, që mbeti në tentativë kur autorët sapo konstatuan forcat e policisë që luan me armë zjarri drejt tyre e më pas u larguan. Të njëjtët persona dyshohet se kanë kryer vjedhjen e një argjendarie në Kamëz më 28 nëntor. Nën kërcënimin e automatikut, autorët të maskuar vodhen rreth gjysmë kilogram flori, ndërsa grabitja tjetër e një biznesi në rrugën Vor-Tiranë po ashtu mbeti në tentativë. Të arrestuarve ju gjetën 2 armë zjarri pistoleta, krahëra e municion luftarak, një automjet, 8 aparate celular, si dhe një pajisje GPS.